Loja më unike, teknikat Bakugan, si vet emri ka fuqi, teknika, strategji, ku vetëm betejat me Bakugan kanë të gjithë elementet e një sporti dhe të një loje. Shumë sfidant, do t'i bashkojnë Bakugan Dojos për të ndeshur në këtë loj plot aksion dhe strategji. Teknikat Bakugan, çdo të shtunë dhe të diel, do të jetë disponueshme vetëm në kanalin e platformës YouTube Alptunc. Na ndiqni!